Ndërkohë ka plasur një luftë publike midis zyrës së presidencës dhe gazetës nacionale, pasi kjo e fundit publikoi disa pjesë të një komunikimi ku pretendon se ka dëshmi të përfshirjes, edhe vetë e para e vendit Vjosa Osmani si dhe burri i saj Prindon Sandriu, të cilët sipas kësaj gazete në mbrojtje të agjës së këtij fundit Sadri Sadriut, që u vra, kanë qenë në djeni nga disa vajza që ishin dhunuar nga tashmë indjeri, diku në një qrek shekull më parë, dhe sa ishin të mitura, por këta të dy e këshin mbrojtur ata duke përfilur, duke mos përfilur pra ankesat e viktimave. Por presidentja që ka mohuar lidhën e saj dhe të burit me këto pretendime, i ka ftuar, si që ka thënë, gjitha organet e sigurisë dhe ato të drejtësisë që t'i hetojnë me prioritet të gjitha rrethanat e kësaj ngjarje, e njëkohësisht edhe veprimet e portalit nacionale dhe portaleve të ngjajshme, që si pasaj kanë qëllim të qartë për të rrezikuar jetën dhe nxitur urrejtje, e që këtë mision, si pasaj, po shihet se e kanë edhe portalet e Serbisë.